Unë kom pas në herë shqetësia si herë me burrin. Dhe shamat. Për çfarë zgjidhje më zemra? Për gjithçka, mos ha bukë, ta marr bukën për dorë, gjithçka. Mu më Marina, 24 orë, 12 muaj të vitit, thonë jam me mradhën Marina. Jeni martuar me dashuri the? Nuk jam martuar me dashuri, si me shkosi, po kishe qenë një kokrë budalli që unë kom jetuar me ta tani jetën. Po pse ke jetuar ti apo kishe frikë? Po hapra, hasëm nësë me lanë fëmi rrugët, hasë e s'kishim ku me shku, s'kishim bazë kuni, të shte ka alë bazë, do marrë shtimi që ramë të ramë dhe do dalë vetë hikë. Po ti më falë që moshë kja? Unë jam 65 vjeqë. 65 vjeqë, do dalë shtani me shpimë vete? Po, më ka thonë gota, do të apaguim në që ramë, do të majmë në, dhe që më hikë pri zonë, se pri shamatë. Ka pas rabëlla, ja? Ofo, ne plaçkat me ka pas gjithë veshë, të më vlasë.